Policia e Vlorës ka arrestuar një 33 vjeçar si i dyshuar se ka kryer grabitje në 2 minimarkete në qytet. Në kuadër të operacionit policor të koduar Again, specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë, bazuar në informacionet e siguruara nga puna hetimore dhe gjurmuese, bën të mundur identifikimin dhe arrestimin e autorit përgjegjës për vjedhjet në këto 2 subjekte tregtare. I arrestuari me iniciale EK dyshohet se me datë 29/1/2026 në lagjen Pavarësia 2 dhe me datë 31/1/2026 në lagjen Isa Boletini ka vjedhur shumë aparash dhe steka cigaresh, ndërsa rezultoni dënuar më parë me po të njëjtën vepër penale, vjedhja. Autoritetet vijojnë punën në bashkëpunim me prokurorinë për zbardhjen dhe dokumentimin ligjor edhe të disa rasteve të tjera, të dyshuara se janë kryer nga ky shtetas. Materialet procedurale i u referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Vlorë për veprime të mëtejshme ligjore.